Da, në këtë rast, po nguditet si një ish zyrtar i lartë, si një ish pushtetar, apo si një lider opozite dhe pse? Faleminderit Sonila për mundësin. Unë ishtë jam në një aktivitet në Austri aktualisht ku që organizohet me mbështetjen e partive populore europiane dhe pata mundësin dhe pata rastin që këtë pyetje t'ja shtjelloj në pikpamjen tim dhe këmbënshtrimin tim dhe partnerëve tanë të Partisë Demokratike në rastin konkret. Dhe ata ishin të shqetësuar nga pamjet që kishin parë në lidhje me arrestimin e Zotit Neta. Pa tjetër që në vlerësimin tonë bëhet fjalë për një arrestim totalisht politik dhe për përdorim politik në një moment që është 5 muaj para zgjedhjeve të përgjithshme të 2025-s, vetëm e vetëm për të shërbyer pushtetit në kuqi, pushtetit Edi Ramës, për të shtruar tapetin e kuq Edi Ramës për zgjedhjet e 2025-s. Ky është këndvështrimi jonë. Pse? Pse e themi këtë gjë? Timingu. Timingu, pra momenti kohor kur ndodh kjo arrestim, dhënia në spektakël e arrestimit po ashtu, mos harrojmë data 21 tetor e vitit kaluar, ka qenë fiks dita kur SPAK-u inicioi rastin e Zotit Berisha, dhe këtë vit 21 tetori përkon me arrestimin në atë spektakël, në atë show që bëri policia shtetit me Zotit Meta. Dhe asnjë gjë, e kemi thënë dhe herë tjera, nuk është rastësi. Asnjë gjë nuk është rastësi dhe nuk dhe po vërtetohet ditë ditë me gjitha ngjarjet. Që asnjë ngjarje, edhe asnjë event, po themi i drejtësisë, i kalendarit të drejtësisë, nuk është rastësi, por e koordinuar perfekt me kalendarin politik. Që t'i shkoj, sa më për shtatë, Partisë Socialiste, Edi Ramës dhe pushteti i tij. Shikoni, për që Zoti Meta kishte, po themi probleme me SPAK-un e tjerë e tjerë, kishte muaj që flitej. Por pse u vendos vetëm që t'arestojnë këtë moment? Se u vendos që të arestojnë këtë moment. Në vlerësimin dhe gjykimin tim, është pikërisht për të dëmtuar opozitën, për ta dëmtuar, për ta coptuar opozitën, për ta dobësuar atë akoma më tepër, në një moment kur të mos harrojmë, përpara pak ditësh, Zoti Berisha anoncoi dhe u përgjigj një pyetje të gazetarëve dhe anoncoi që patjetër që do të kishte koalicion midis PD-s dhe Partisë Lirisë. Pra, çfarë ndodh kjo? Pak ditë më vonë, ndodh kjo ngjarje arrestimi i Zotit Meta. Megjithëse dhe më herët Franc, megjithëse më herët ishte paralajmëruar, pak a shumë janë tentuar edhe mënyra të tjera për të mbritur, po themi ne tek liderët e opozitës shqiptare. Përfshihet dhe Zotin Meta, ne dim shumë mirë se çfarë u bë edhe me nevojën për të krijuar një situatë me shtetasin e famshëm IM, po të kujtojmë në kohën e lidhjeve me spionimin e tjerë e tjerë. Pra, ka pasur një tentativë. Çështja qëndron në faktin që ky vendim, duke qenë në rast se kjo goditje është e natyrës politike, mbetet edhe publiku, si thua, i pasqaruar dhe si thua, i pashpërblyer në nevojën që ka për të besuar drejtësisë për një proces të drejtë i cili mund të deklarojë korrupsionin aty që kanë qenë ish zyrtarët e lartë. Dhe këtu është problemi i kësaj mungese besimi që krijohet në rast se kjo do të ishte goditje politike. Po, po është mos e vërtet, është një çështje që patjetër që do mbjelli dhe përshtjellim edhe në opinionin publik, sepse është mos e natyrshme që qytetarët kenë dyshime ndaj drejtësisë, nisur nga ky, domethënë koordinim i ngjarjeve, sapo arrestohet një eksponent i Partisë Socialiste, një deputet, dhe ishte unë kam vlerësuar një dorëzim të kontrolluar. Pa kaluar 24 orë ndodh kjo ngjarje tjetër, një goditje e madhe në kampin e opozitës për të shmangur vëmendjen dhe përsëri unë vlerësoj që nuk është rastësi, por ka qenë e koordinuar pikërisht për të tërhequr dhe vëmendjen, por nga ana tjetër, dhe qytetarët shqiptarë kanë më së qartë tashmë se drejtësia po vepron në mënyrë të njëanshme vetëm për të goditur liderët e opozitës. Kemi Zotin Berisha që çështja i ka filluar fiks në 21 tetor 2023-shit përpara një viti, po bën gati një vit, po afrohet tek një vit në arrestin e tij shtëpiak të padrejtë, të palishëm, antikushtetues. Kemi më pas rastin e Zotit Beleri, kemi Zotin Saljani, patjetër nën kryetarin e grupit parlamentar Zotit Saljani, i arrestuar dhe i padrejtisht tek ka bërë një denoncim publik. Kemi lider tjerë të opozitës që enden dyerve të gjykatave, si Zoti Mediu, për çështje të gjykuara një herë më përpara dhe të mbyllura dhe që rihapen çuditërisht kundër parimeve të gjës gjykuar,
që janë që përdoren drejtësi e me radhë. Pra kemi një goditje selektive ndaj liderëve të opozitës dhe këto nuk ndodhin rastësisht në momente kohore të caktuara, por ndodhin sa po afrojnë zgjedhjet, sa po vijnë dhe sa po afrohet pushata. Ndërkohë nga e majta kemi, nga e majta dhe nga pushteti kemi vetëm disa personazh periferik apo disa personazh, disa deputet që shumica e publikut nuk njihte, të cilët kapen dhe për të treguar që ka një farë balance. Por e gjitha kjo është një show, si kundër është dhe show që ndodhi a dje me arrestimin e zotit Meta, që u bë, të më thonë, do të hyjë asaj, Franci, do të hyjë asaj, po e di që ti duhet largohesh më shpejt, sepse je jashtë vendit, për ta çuar deri në fund edhe argumentimin tënd, në fakt, për faktin nëse këtu kemi të bëjmë ose me një hakmarrje politike, ose me nevojën për të zhvendosur vëmendjen nga afera të tjera gjigande, cilat do të mund të arrëzojnë në transversale pushtetin, ka folur vetëm Monika Kryemadhi. Njëshin.